Vllau jem, i madhi. Për që di, baba jem ja ka centirat nanës teme me datë 19 kejtve. 19 qershor, vllau jem 19 qershor, ky 19 shkurt. Shkurt, se baba o gut pak. Dhe aty ka pos për gut. Kur gjo veç ti uroj ketë mira të kësaj bote. A e don motrën shumë? E du motrën më shumë. Unë gjithmonë, posaçërisht vajzave, ju uroj që të jenë të përmbushura me vetveten, të lumtura dhe kështu. A je e lumtur ti? Shine like a bright që jeti. Okej, a je e lumtur ti? Unë jam shumë e lumtur. Edhe une. Po. Gresa, faleminderit për ftesën. Urime, inshallah kemi pas 1000 vjet, jo 100, 1000. Ta hë Edhe na zemrën. dy Tash jena të reprezentu Ferizaj. Yes, Ferizaj the best! Faleminderit, muchas gracias, ha. Lo quiero. Faleminderit shumë. Urime ditëlindjen Zamrana, edhe 100 tjera dhe inshallah je gjithmonë e lumtur sa e meriton. A je e lumtur ti? A je mirë? A je mirë?